Roli ndërmjetësues i Turqisë, e cila ka bërë më të lehtë për Moskën të nxjerrë të ardhurat nga eksportet e hidrokarbureve duke anashkaluar sanksionet perëndimore, po del sërish në dritë. Sipas një raporti të Financial Times, nafta ruse e kamufluar po arrin në Europë përmjet Turqisë, pasi një terminal turk ndihmon naftën ruse të shmanget sanksioneve. Madje arrin jo vetëm në Europë, por edhe tek ushtria amerikane. Gazeta britanike ka lokalizuar stacionin i cili është fshehur mirë mes portokalleve të Bregdetit Jugor të Turqisë dhe i shërben shitjeve të energjisë së Moskës. Nga kjo zonë karburanti rus i maskuar u dërgohet blerësve europian dhe me sa duket edhe ushtrisë amerikane. Terminali Dirty Oil i provincës Hatay u dëmtua nga tërmetet e vitit kaluar. Për pjesën më të madhe të ekzistencës së tij ishte një operacion relativisht i fjetër i fokusuar në eksportimin e naftës së përpunuar irakiane që arrinte në objekt me kamion. Por pas pushtimit të plotë të Ukrainës nga Rusia në shkurt të vitit 2022 gjithçka ndryshoi. Ndërmjet marsit dhe qershorit terminali mori vetëm 3 dërgesa nafte përmes detit nga Izraeli, Egjipti dhe Greqia, sipas të dhënave të gjurmimit të anijeve nga Kpler. Dërgesat e naftës në Dirty Oil u rritën pasi sanksionet perëndimore u vendosën ndaj Moskës. Më pas nga korriku aty viti, kur filluan të vendosen sanksionet e para perëndimore ndaj tregtisë ruse, dërgesat e naftës nga deti në Dirty Oil u rritën tregojnë të dhënat përkatëse. Ky rekord i dërgesave është dëshmi se lufta e Vladimir Putin ka riformuar flukset globale të energjisë, duke krijuar mundësi për vende dhe kompanitë që ende mund të tregtojnë me Moskën. Shumica e naftës që mbërrin në terminal nga deti është karburant i rafinuar nga Rusia dhe pjesa më e madhe e saj është dërguar në Europë në kundërshtim me sanksionet e BE-s, than ekspertët që shqyrtuan të dhënat. Senatorët amerikan madje kanë shprehur shqetësimin se nafta ruse e fshet nga Dirty Oil, pasi fillimisht u rafinua në karburant në një rafineri greke, përfundoi në anijet luftarake amerikane.